Kodi i ri zgjedhor duhet të jetë konsensual dhe produkti të gjithë faktorëve politik. Kjo është theksuar në intervistën për RTS nga analisti Ben Andoni. Sipas si reforma zgjedhore duhet shërbente për bashkimin e opozitës dhe jo për thellimin e përçarjes së saj. Pjesa e Partisë Demokratike Legale në këtë moment duhet të tregohesh pak më e hapur. Në këtë moment ata duhet të kuptojnë që kanë një përgjegjësi shumë të madhe për të ardhmen e Partisë Demokratike. Krahas reflektimit nga mbështetësit e Bashës, Andoni rekomandon të njëjtën qasje edhe nga Berisha dhe Bardhi, edhe pse sipas tij ata kanë pjesën e konsiderueshme të deputetëve të opozitës dhe për këtë arsye deri diku kanë të drejtën. Për kërkesën e ndryshimit të bashkëkryetarit dhe rikompozimin e komisionit, mund ta kapërcenjë të ngërç duke propozuar vetëm emrin zëvendësues të ish-deputetes Grida Duma. Problemi më i madh ke Partia Demokratike është binomi i zotit Berisha me zotin Basha, që në mendimin tim jo thjesht po ju mbet kohë shumë të madhe opozitës, po shkakton një lloj cejtnoti në politikën shqiptare. Andoni thosë se protagonizmi politik duhet i lejë vendin teknicienve. Lini një skalion më teknicien, por kuptoj që pjesa më e madhe tek Partia Demokratike tashi kanë pak sindromën e protagonizmit. Është një sindrom që vjen pak nga kulti i zotit Rama në pjesën e Partisë Socialiste, po edhe nga pesha shumë e madhe e zotit Berisha. Sipas Andonit, debatet po çojnë në skaldimin e kohës për hartimin e një kodi të gjithë pranuar dhe për adresimin e pritshëm të çështjeve, si hersi apo vota e emigrantëve.